Unë mendoj pa diskutim që Mancini është shumë para Luis Enriquez. Për vetë faktin që unë besoj që kjo kombëtare italiane, vetë faktin 33 ndeshje sot pa humbje, qoftë se do mbyllet edhe 90 minutë që i sotëm, është një domethënie shumë e madhe për Mancini. Sepse është një arritje jashtëzakonshme, si trajneri i Mancinit nuk ka të bëjë fare me ecurinë e Luis Enriquez si karrierë për nga treningu. Por dhe eksperienca atëherë është diçka shumë ndryshe nga ekipet italiane te ekipi spanjoll, sepse vetë ekipet italiane janë shumë më strikte se sa ekipet spanjolle. Unë mendoj që Mancini ka shumë më favor rezultatet, sepse të thuash 30 ndeshje pa humbje në një val kritikash të jashtëzakonshme që ka marrë Luis Enrique, nga gjithë përzgjedhjet që ka bërë për këtë sezon, për ato që ka përzgjedhur në një ndeshje, unë besoj që janë dy gjëra krejt kundërta me Mancini.